Her pas herë dëgjojmë protestat fermerëve. Pra nuk është se mblidhen thjesht apo protestojnë thjesht në një maj. Sa herë produktet nuk shiten, tregjet e tjera janë më të favorizuara, nuk merren mbështetje, dalin me një kosto shumë të lartë se sa vijnë nga vende të tjera protestojnë. Por është e vështirë edhe kjo dhe sa dëgjohet në gjithë protestat zëri fermerëve. Është e vështirë në demokracinë tonë të brisht, ka qenë e vështirë shumë të dëgjohet zëri sindikatave dhe i grupeve të caktuara të interesit. Megjithëse fermerët kanë bërë përpjekje maksimale, demonstrime dhe protesta edhe të forta mund të quajmë, prap janë gjuar shumë pak. Po të krahasosh politikat që zbatojnë sot në Shqipëri, të krahasosh me rajonin dhe me Europën, jemi shumë larg. Që janë politika shumë të thjeshta dhe të mirë specifikuara, por mungon vullneti për ti. Në kontekstin që po diskutojmë, edhe sektori i bujqësisë, shumica janë vetë punësuar, por ka dhe shumë punësuar. Mirë, po situata është dramatike, sepse mund të jenë 99% në të zezë. Gjithë punëmarrësit në bujqësi janë të pasiguruar. Edhe ligji është lënë pasdore, sepse ka në dispozitën ligj që punën në bujqësi nuk e kontrollojnë. Në ARA nuk shkon kush, si të shkojnë për biznese që shkojnë në administratë tatimore apo zyrat e punësimit. Sepse kërësisht janë dhe biznese familjare. Po edhe me ligj favorizohen, por kjo ka sjellë dëme të jashtëzakonshme, sepse do kemi një kontingjent të madh të fermerëve që do presin pensionin social, sepse kanë pamundur të përfitojnë pension nga puna dhe nga mungesa e kontributeve. Sa është pensioni social? Është 7000 lekë, 7 pikëca. Një gjë që duhet mushë 70 vjeç që ta përfitosh. Të marrë 70000 lekë të vjetra. Të marrë 70000 lekë të vjetra. Është situata shumë e rëndë. Shef Ndivjak për shembull, çdo mëngjes që mlidhen siç ka qenë në Tiranë te ai sheshi që mlidheshin ose siç është në Athinë te që vënë dhe marrin këta fermerët, marrin punëmarrës edhe janë gjithë pasiguruar. Paguan si të shesin omonia, paguan dorë dhe ky është një problem shumë i madh që duhet trajtuar. Sepse pasojat janë të pensioni, por janë edhe tek zhvillimi i bujqësisë.